Përshëndetje shqipe, mirë se erdhët në video e sot jena tu e lujt lojën e tastiera me çokoladë. Njëherë takoj na botën e parë, krejt deri në fund, apo mundna me shku edhe tani dalëm në botën e dytë shqipe. Njëherë kam levelin 189, e speedin e kam 300. Se ka qenë një herë mundna me shku në botën e parë deri në fund. Okej. Deri në fund tash më po janë Që nuk mund tani dalëm në botë dytë. Okej, shkojmë shpejt, shpejt, shpejt. GG. Shqipe, ju kam rritë të një vend ku po s'ko mund me kry më herët, e nuk disha të zitë se s'mund që thësha me kry. Opa! E thësha zitë se s'mund me kry të aty, e i po thojt avatari se kam avatarin e vogël, qëre? Shumë të vogël e kam. E tash ju ka zë ku s'ko mund me kry. Po edhe ta bëj telefon. Okej, opa, mama. Okej, shkojmë. Ka dalë se shumë shpejtësinë e morë. Po. Okej. Okej, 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 3 sekonda. Okej. Tash e kallzoj dhe që s'ko mujt me kry. Tash e kallzoj që s'ko mujt me kry, shqipe. Do të avatarin. Okej, edhe këtu muna easy, ka dalë, ka dalë, ka dalë, okej. Easy, hajde shkojmë, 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 shkojmë. Okej. Hajde, opa! Hajde, be, edhe jarë. Hani shqipe se bëj për teleport, po... Mo nuk e bëj teleport, që deke shkona... Të që një po po du me kry njëherë botën e parë, tani me dalë në botë dytë, a vëden? Ta shkojna, okej. Ah, okej. Për di ku vjen edhe herë. Okej, mas kësaj thellë, GG. Se qëto shqipe s'ko mujt me kry, se do të me ndru avatar. Me bo me bo reset, më re ndoshta në të fillim. Pa të pravoja fatin jarë, me këtë avatar. Se s'mujta. Me ta bëj shqipe reset avatarin, ta bëj këtë avatar pak më të madh. Okej, tash e ku marr këtë avatar tjetër. Bejtën, po pak më të madh dhe tash më e kry. Po shumë shpejt, dhe të ta bëj telefon të ta meqë. Okej. Qyre shqipe tash? Është shpejt po heca, po këten, shumë. Okej. Ka dalë se shumë shpejt po hec. Okej, ka dalë, ka dalë, ka dalë. GG. Okej, shkojmë, shkojmë. Ka dalë, s'po zë me dek shqipe se. Okej, se po marrë se tim sa. Hello. Hupa, hupa, mo, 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 mo. Okej, qitu. Shkojmë më qitu. Qitu. A, hupa. Qitu. Qitu më duket. A, qëllova. Po. Okej. E kena kry botën e parë, tash i shkojna në botën e dytë. Let's go. Hajde shkojna në botën e dytë. Okej. Këtu po ndrojna avatarin. Të qesim atë avatarin tjetër, okej. Lyam me këtë avatar. Këtu e kam speedin 84, leveli rrë një, nuk ndryshon. 189 rrë leveli, speedin e kam 84. Këtu e kam pak ma pak. Po, let's go. Okej, GG. Shkojmë. Opa! Këtu 180 do të me pas levelin, për me krye në kam 189, muna o tha. E tash e ka zënë shqipe të një vend të me të të zënë leveli. O, shpejt, shpejt! Okej, GG. Qëto na bëjnë shqipe leveli 200. Po, s'muna me kry. Po, hajtë ta provojmë në një. Ose jo, i marrë winsa, tani shkojnë e provojmë. Okej, shkojmë, help. Okej, GG. Okej, ta presim të shkojmë të poshtë. Si shkojmë të poshtë e nisëm, fill. Shkojna. Shpejt, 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 shpejt. GG. Qëto shqipe s'muna, po hajtë të provojna. Okej, na, ashe. S'muna me kry. Po shkojna dy herë për marrë winsat. Opa, deka. Shkojna edhe herë shqipe t'i marrë edhe dy herë t'i marrë winsat. Oh, prit, prit, ta pas. Qelo, let's go. No, të me dek. Ah, jo se mira. No, deka. Pse? Shkojna edhe herë. Do mi marrë se 1 milion i kena 1 milion winsa. Po, për pak, është ka des. Se djem të po ishin, okej. Let's go. Let's go. Let's go. GG. Ti marrë winsat. Ti bujna 2 milion winsa. Okej. Nalëm qëto. Okej. Shkojna. Edhe të vjen të poshtë kjo. Shkojmë. Okej. Ti marrë winsat. Shqipe, që se dëni me po episodin e dytë, kësaj loja statira me çokoladë, bëni like, subscribe, e shkruani koment që se dëni me po. E, besoj që qënën në të vjena ka me bo një video me qitë një tuve për e, sonte eventi. Bye bye.